Sam Budua. Te fala ai vin lucru. Este un DJ Gerard de pe Sejam. Ne di. Ce se di? Te Gerard ce tot tira ti-am chua. Vi curtam de pe cot. E dëgjojnë. Këtu po nga të njëra të njëra tjetë Ti do rishë këtu në shpi gjatë. E di. Ma vonë do shpjegoj që kam dëshme të kanë sot, do më kujtosh të herë. E do kujtosh të dohë. Ti po kësot anë dhe. Po së prish për qef me njëri, anë dhe. Se është lukë shumë furë. Ti se di farë që kam bërë. Ti nuk e di farë që kam bërë. Në rego, po. Se di, po. Pa është kjo që më tepë. Mëndja nuk të shkonë. Zero. Okej. Në duhet shumë e fort në të të me vajzë dhe shpisë. Buk me gjatë. Ja është mërë shumë atje, se të nesë në gjë, të nesë për duhet gjë. Ne po e rrujmë, sepse nuk po shpërdi me, pas taj është problemë. Eklipsohet pjesë atje. Që pa e problem, se s'ka pëse të qëtë në qëmë gjëmë. Se në funë. Hap, vazhdo bërdzovën.